Së qeverisë Kurti. Cili mjek, cili mjek specialist, cili punëtor, kush u kthy, kush e mur familjen mu kthy për shkak të qeverisë së mirë? Por kem pas largim masiv çdo vit. Ma tregoni një familje që 6 vite që është kthy për shkak të qeverisë së mirë. Unë nuk kom gjetë, nuk kom dëgju, edhe as nuk mundi me ndëgju. Dhe tash për çka po flasim? Për qeverisje të mirë? Jo, s'ka shansë. Po flasim për qeverisje e cila me duhet ta përsëris. Është qeverisja ma e korruptume. Qeverisja më e korruptuar. Ma e korruptume. Qeverisja e cila ka dhënë tender njëburimor, ka negociu në tavolinë haptaz dhe nuk i ka përkthy në investime publike. Qeveria e cila nuk mund të krenohet me asnjë projekt për tri qeveritë e tyre. A nuk e ka as edhe një punë të mirë? Për që to 6 vjetë? Cilat? Unë kisha dashë se këtu jetoj. Çdo ditë vdes dikush në rrugët e Kosovës për shkak të ngecjes.